të cilat mund ta ke ndryshuar edhe vetveten ty pa e vrejtë vetveten. Apo kupton? Se vjen me një Rutina kush të shpejt. ndryshon, është mase normale. Urdhë? Rutina të ndryshon, po them, është mase normale. Absolutisht po. Por është mirë edhe me spjegu që mos me keq kuptu, për shemb. Apo kupton? Unë thash, kur shkon prej këtu, ti moment unë e vrej tani. Momenti që hyr në aeroport në Suedi, mu kretë të më ndryshon në aspektin emocional, psiqik, fizik, gjithë shka e di që këtu është gjithë shka është në regull. Këtu të është duhet gjithë shka ndryshme me funksione. Ndërsa po parashikoheni kur po veni në Kosovë? Jo, unë mendoj që mund të ketë paragjykime gjithmonë, por ma shumë mendoj që ka keq kuptime. Në çfarë aspekti? Sepse për shembull, unë kam tani një podcast, sigurisht do të flasim edhe pak. Do ta diskutojmë, po. Edhe kjo është arsyeja që unë e kam filluar podcast për faktin se mërgjimtarët pak kanë dalë me dëshirë. Edhe tash nga që aja sfida e tyre, që aja sakrificat që është dash me ndërgu të holla, që të me ndërtu shpia, me ndërmu familjarëve, pastaj me ndërtu vetë, pastaj me adaptu në qatë sistem që po thomën e ty, apo den nga emocionet, nga mos përgaditja, kur vjen këtu, harën edhe me tregu që të vërtet pak ma në detaje. Pastaj këtu me ndëgju, pak, se shumë normale kur njeri ju ta 20 vite në leventuj dhe kur vjeti këtu me ndëgju të pakten, në diçka tjetër. Nëse sta tas të çdo tjetër, unë mendoj se çdo kush ka me thonë diçka tjetër. Pavarësisht so është i edukuar i arsimon në qytetar në Kosovë. Po. Kur të vjen jashtë, nuk ka mundësi as teorike, as praktike pa mësuar diçka edhe pa i përshtatës këtij vendi. Ai mundet me bën shpit vetë çka don. Jashtë shtëpisë, banesës, është suedez, është gjerman, edhe do të thotë ai mund vjen në Kosovë, ndoshta mos nuk ka mundësi me tregu ose me shpreh ashtu, po atje vepron sikur ata. Që do të thotë deshti, nuk deshti, ai diçka ka mësuar atje. Ai është i tajgrum, po e them kushtimisht kështu në atë vend. Se kur del jashtë ai pret në radhë, kur shkon në ushqimore. Duhet me parku një makinë si duhet. Duhet me kryer një obligim si duhet. Do të thotë duhet me hecë ndoshta si duhet. Kur i kemi ato stazat e bicikletave të Kosovës, e kam mësuar që nuk mundesh me ecë në shkon bicikleta. Po, shumë vërtet. Edhe kam mësuar që kultura suedeze, ai edhe marr mrapa me një bicikletë, nuk të bësh zhurmë, çam marr rrugën. Apo kupton? Ky njeri 2-3 herë thot gabim. Po dal dikon tjetër. Pastaj kur vjen këtu nga malli, nga emocioni, e humb çat shansën me tregu pak më detajet që thënd dhe mënyra që shemi dalna, ndoshta prej emocioneve, këtu jemi pak kontrolluar dhe taj këtu vinë ato paragjykimet, këtu vinë ato keq kuptimet, mendoj unë, por ndryshe jemi si nuk dallojmë shumë, se na kemi mësuar diçka, ju keni mësuar këtu. Gjithsesi, për gjitha këto që po i flasim dhe për gjitha ndoshta ato momente gjatë pjesës kur ju keni shkuar në mërgjim, keni vendosur që të shkruani. Dhe tani është koha që të diskutojmë gjitha ato shkrime, gjitha ato ndjesi, gjitha ato, po themi, përjetime që keni patur me njëherë pas shkuarjes në një vend të huaj, keni vendosur që të shkruani edhe në libër. Po. Profesioni pak ma detyroj, po e thëmë kushtimisht. Ta detyroj apo e dëshirove vetë i gjatë? Po e thëmë kushtimisht, absolutisht jo, sepse ishte dëshire imi atë që të isha në profesionin gastaris, pastaj edhe pse atje nuk është drejt zyrtarisht, pastaj edhe pjesa e mërgjimit ma dha që të ma ndihmoj që të merrem me to, angazhimi atje, kur thonë, edhe pse nuk pajtohem çdo herë kur thonë me këntërësh ashtu bësh, po unë u bëna, më duket tani këtë rast me shkrimtarët e me poet. Nuk po pajtohemi, po çashtu është. Në një farë forme. Edhe pjesë e tyne me ta gjëra të reja, përvoja e re, njerëz të ri, mendime të reja, fjalë të reja, inspirime, dëshira, vullneti, lidhet edhe vetë, pavarësisht, shkruam diçka. Pastaj, në momente caktuar me thua, thuaj, ja, mas është mirë, ose ku diun, në mund është mos me pëlqej, po kur bisedon me të tjerë, e shet që nuk diçka ke bë. Edhe ata thonë, bravo, vazhdo pa. Dikush e gjen veten, dikush e pëlqen thjesht poezi. Edhe shkruaja poezi për dashurinë, për atë dhejën, kryesisht poezitë tona kështu janë. Dhe një ditë tu bisedu me ata shqiptarët aty që ishin edhe ata shkrimtarë, kolegë, pse vatër se boton, thash, po si ti.